nuk jam I sigurt së paku për ata që shprehen parehatin e tyre në raport me fjalën time, nëse e kuptuan vërtet atë për cilën po flisja. Kështu që ju sugjeroj të gjithë atyre dhe të gjithëve atyre që ndihen si ata ta lexojnë e ta lexojnë sërish e sërish, sepse do të gjejnë aty shumë qartësisht sepse jam këtu dhe se sa shumë e respektoj këtë institucion. I strongly believe that the virtue. Megjithatë, besoj fort se një prej virtyteve të institucioneve demokratike është të jetë I përulur looking on themselves. Kur sheh nga vetja dhe për të pasur pjesën e duhur të autokritikës, nuk I akuzova për asgjë për arsyet tuaj. Unë I kuptoj ata. Në qoftë se do të isha një prej tyre, dhe do të më ishte thënë nga një apo disa antar këtu se ekziston dyshimi për trafikim të organeve njerëzore, sigurisht që do të votoja siç bën ata dhe do të bëja të njëjtin gabim që bën ata. Por jemi 11 vjet më pas. Ku janë organet që u trafikuan? Nuk ka. Pra, nuk është e pataktë, zonjë, të thrasësh këtu e tu kërkosh të gjithëve ju të ndihmojnë institucionet ndërkombëtare e politikën ndërkombëtare të vërë në vënd besueshmërinë e vetë, e të rivendos të vërë në vënd besimin e njerëzve të këta. Nuk është e pataktë që të ndash me ju thjesht fakte dhe mund të imaginoj e mund të kuptoj, po në fakti vetëmi person që do të kuptoja nga jo që farë dëgjova është kolegja serbe, ajo është e tronditur, naturisht, për Serbin do të duhet ko, do të duhet më shumë ko se për këdo tjetër që ta përthith e tjetoj me këtë dhe më së fundi të bëj njohjen e Kosovës dhe të ndërtoj së bashku me Kosovën një të ardhme të përbashkët në paqe. Por më lini t'ju them, nuk erdha këtu për t'i munguar respekt Serbis. Ka shumë njerëz në Shqipërinë në Kosovë që mendojnë se unë jam agent serb. Kështu që jam krenar që I shërbej së vërtetës. Kur e vërteta ime është e mirë për Serbin, në regull, kur nuk është e mirë, është po prapë mirë. Unë pretendoj se japë të vërtetën e kombitim që e përfajsoj me krenari dhe vëreni vetën tuaj në vendin e çdo parlamentari shqiptar, në vendin e çdo të zgjeduri shqiptar, në vendin e çdo studenti të ri jashtë që haset me këtë paragjykim të ngritur mbi lajmet të rreme që shqiptarët edhe kur luftojnë për të çliruar nga armiqtë e tyre trafikojnë organe njerëzore. Dhe më lini t'ju them, një koleg I juaj, jo antar, ambasador këtu, ishte I shqetësuar sepse një person I zhdukur nga vendi I tij në malet shqiptare mund t'i ishin hequr organet. Pse? Sepse ka dëgjuar të gjithë këtë. Kështu e vrasin besimin në të vërtetën dhe institucionet stereotipet. Kështu që më vjen shumë keq. Unë nuk tërheq asnjë fjalë nga ajo çfarë thash. Nëse doni të zhvilloni një debat, do të jemi lumtur të kthehem për një debat dhe ju duhet të zhvilloni një debat për këtë.